Industria fitimrur se eskortave është një histori tashmë moderne, që nga koha kur shitja e trupit ishte ndryshe dhe tashmë ka evoluar një mënyrë tjetër. Gazetarja Aida Topalli, ftuar një emision, tha se bazuar nga vëzhgimet e saj si gazetare, ka parë se ekzistojnë edhe portale të cilat merren me porositjen e eskortave. Sipas saj, çmimet shkojnë nga 100 deri në 1000 euro. Sot shitja e trupit të vajzave ka evoluar. Nuk ka më vajza që rrin aty te rruga, por i gjen në tavolina dhe në lokale. Tani ka edhe portale apo faqe portalesh ku janë të aksesueshme. Ka vende të caktuara në kryeqytet ku mund të gjenden lirisht. Ka raste kur vajzat nuk janë te portali dhe bëjnë një deal vet. Çmimet në ato portale vendosen nga 100 euro për gjysmore deri në 300 euro për 2 orë, ndërsa kur i merren mbi 24 orë, çmimet variojnë nga 500 deri në 1000 euro. Ndërsa vajzat e tjera që punojnë vet, edhe çmimet i bëjnë vet. Por ka edhe këngëtare dhe personazhe VIP, prezantuese televizive që ofrojnë shërbime të tilla, dhe çmimet e tyre variojnë nga 1000 euro e sipër. Ato kryesisht operojnë jashtë vendit, pra sa më VIP që je, aq më shumë paguhesh. Për gazetaren Topalli është më mirë të bëhet legalizimi e eskortave dhe të kenë një standard fiksë.